Unë jam i student që dua të qëndroj në këtë vënd, por nuk dua të më detyrojnë të qëndroj në këtë vënd, dua të më motivojnë për të bërë më shumë për këtë. Studentët e mjekësisë përmes një proteste kundërshtuan përpara rektoratit të mjekësisë draft propozimin e qeverisë që i detyron ata të punojnë 3 vite në Shqipëri pas përfundimit të studimeve. Sipas draftit, studentët që do të firmosin kontratat pas mbylljes së studimeve për 3 vite me radh duhet të shërbejnë aty ku do të jenë nevoja e vendit ose në të kundërt do të paguajnë tarifën vjetore të shkollimit me koston reale, vlerë cila ende nuk është përcaktuar. Studentët thonë se nga ana e tyre nuk do të ketë asnjë kompromis dhe se qeveria po zgjedh t'i gjobisë ata me vendosjen e tarifave të reja. Detyrimi në një formë apo një tjetër i mjekëve për qëndruar dhe punuar në vend pas studimeve bie ndesh me një përparimeve themelore demokratike, ajo i lëvizjes së lirë dhe ushtrimit të profesionit në çdo vend ku ofrohen kushtet dhe mundësitë. Ndjehemi të tradhtuar që ky komunikim që ka nisur që prej marsit të këtij viti po konkretizohet tani në qershor. Në një kohë kur studentët janë me sezonin zyrtar të provimeve dhe është e pamundur të mblidhemi të gjithë të ndjekim këtë çështje në çdo hap të saj. Jo, në qoftë dikush vendos rri është e drejta e tij, por jo të jenë të detyruar. Askush nuk do të jetë i detyruar. Ky është qëllimi i gjithë. Tarifa që ne pagojmë është 450.000 lekë dhe është hedhur si ide që do ju pagoni një tarifë që shkon 13 fish i normës, pra tarifës që aktuale. 13 deri 450 aq vjen 5000 euro, pavarësisht se nuk ka dalë si shifër. Me papagueshme absurde. Diktatur normal. Tani shteti në një moment të caktuar nuk mund të vi dhe të paraqisë mua një tarifë tjetër që thotë që shikose ju po pagoni një të 13-ën, tani jeni të detyruar të pagoni 13 fishin e kësaj. Ku bazohet shteti për rritje të kësaj tarife? Ne nuk duam të ndihemi të kushtëzuar. Ne nuk duam dy kushte. Ne vendosim vetë çfarë do bëjmë me jetën tonë. Tarifa 5000 euro është marramëndse. Sipas studentëve, në spitalet shqiptare mungojnë kushtet dhe standardet. Për pasoj, ato thonë se punësimi detyruar në këto rrethana quhet diktaturë. Hajde vemi në spital, vemi në kushtet që ne punojmë, studiojmë dhe shikojmë cilat janë kushtet. A janë vërtet 5000 euro për cilin si ndojt apo jo? Pra e shkollë sa ati nuk ka një eko kardiake në Burrel, mund të vemi bashkë, nuk ka një eko kardiake, një kardiolog është zero profesionalisht. Të gjithë 3 vjeçarin do të kaloj duke bërë rekomandime për t'i tërguar pacientët në Tiranë. Kjo është. Studentët paralajmëruan se nuk do të heqin dorë nga protesta derisa përfaqësues të ministrive të ulen në bisedime me ta për të diskutuar rreth pikave të projekt kontratës. Nga ana tjetër, dy ministrit, ajo e shëndetësisë dhe ajo e arsimit, paralelisht po vijojnë takimet konsultative me grupe të studentëve për të gjetur një zgjidhje të përbashkët.